Ne me gurëm. Ne i e marruar që në vitin 2000. Ktu është vendimi i Këshillit të Ministrave që prona jote është sponsuar për interes publik. Tis bashku me disa të tjerë që kanë qenë. Ktu është e tabela ku ka dalë vlerat për kace, Neim Ferik Tahiri, sipërfaqja e tokës që të është marrë 8372 metra dhe pemët që të janë vlerësuar. Dhe në total ke një shumë prej 45.970.000 lekë të vjetë që të ka dalë. Njëkohësisht, ky është vendimi i Këshillit të Ministrave, të ka ardhur njoftimi nga njësia administrative e Kordës që në datën 27/8/2024, ku vendjeni të gjitha familjet ku është marrë prona me vendimin e Këshillit të Ministrave për interes publik. Në këtë rast kemi të bëjmë me Varreta. Kjo. Të ka ardhur njoftimi nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë nga Agjencia Shtetërore për Shpronësim. Në datën 31/5/2024, ku të vendjeni që prona jote do kaloj për shpronësim. Ju këtu vetë keni firmosur, thoni nuk jam dakord, Neim Tahiri. Është çështje tjetër. Kjo është dhe harta e miratuar. Dhe harta e miratuar, ku ndodhet dhe pasuria juaj. Ke dokument tjetër për të thënë? Po këto janë dokument shtetërore këto janë. Ke tjetër për të thënë? Jo, këto kishim. Të ndaloha gjë unë? Jo. Unë i rri qëtë të ndu. Po. Dhe të më janë të nësot. Po pra, të thuaj. Tani unë jam Neim Tahiri. Kam lindur banus në Mbyt. Kam lindur në një vend të ndekuar, por një shtet të mallkuar. Mua me bet pa drejtësi nga bashkia. Më prish qetësim familjare, përdor paratë e shtetit, flamurin e shtetit shqiptar, armët e shtetit shqiptar, për të zënë fëmijët e mi në shtëpi. Unë kam të dokumenta. Unë po ngre flamur e bardhë. Unë kam dokumenta. Zotri, e unë kam nxjerrë në arshivët me datë. Jam me datë këtu, që kjo toka ime nuk është për Varreza. Ja plamenosja, toka ime është këtu. Toka ime është kjo. Kjo këtu është reparti ushtarak, kjo këtu. Kjo ka një firmë me një vullë nga data e shumë, që toka ime nuk është në plan për të rrugë Varrezësh. Një. Nuk ka qenë për kaluar. Një. Po. E dyta. Unë kam një certifikat familjarë. Lëzojnë. Një sekundë. Jo, unë s'mund të merre me histori. Tani, problemi është i ti, o zotëri. E tretë lufta me bashkinë. Nuk po ta më njëri pronë. Është shprosimi, ke marrë tjeni? Gjo mutu. Unë ka filluar në luftën me bashkinë, jo kur thot ai zotëria. Po unë kam një fletë thirrje për gjyq. Ka datë. Ka datë. Ka vajtë një gjyq. Ja ku është. 2. Unë kam një plan vendosje. Këtë repart ushtarak, shoku me qelë, ja ka marrë babajtim. Shiko. Vash. Tani bashkia unë kam vash. S'ke pronë. Unë kam dokumente në arshivat e shtetit, që jam pronant e toka. Unë kam certifikat pronësie. Nuk të kam uar njëri. Zotri, ti i bashkisë hajtu. Do ta lexosh me zë. Çfarë është kjo dokument? Ja, lexoj. Ka ardhur dhe toka ime. Lexosh me zë. Me zë, ta dëgjojnë tërë. Mos do bëj poezi unë. Nuk është poezi, kjo është drejtësi. Unë nuk kërkoj nga bashkia Lëmosh. Unë nuk kërkoj nga Kuvendi Popullor Lëmosh.
Unë nuk kërkoj në kuvendin, unë kërkoj drejtësi. Unë s'përkoj nuse për djalin, unë përkoj qetësi. Këta, zotrin, kanë ardhur për prishi qetësin. Unë kam... O zotri, tani, ju tokën e Mblidhi keni dokumenta se po të lagën, të lutem. Mos të prishën dokumentat, mblidhi. Ju tokën e keni me dokumenta. Jeni dakord me çfarë çmimi po u shpërndason shteti? Jeni dakord me çmimin që shpërndason shteti? Këtu nuk bëhet llogari për para. Ato 40.000 euro që jep shteti, unë ja bie tani bashkisë, tani. Sa është sipërfaqja e tokës? Toka ime nuk është 8.300 metra. Toka ime është 10.300 metra katror. Unë nuk kam mbjell gorricat e toka. Unë kam mbjell ullir, kur më buri thikun ngërmas u shtaj grek. Ka me thikun ngërmas u shtaj grek, ka marrë këtu. Tani shteti po u shpërndason vetëm për tokën, jo për ullin? Shteti nuk më ka dhënë një dokument zyrtar. Ato dokumenta ka dërguar edhe ato, ishte i deura i bota që firmoson. Që? Ishte i deur bota apo jo? Ai ishte i deur. Në dhomë për mos besh me të, hajde firmos. Nuk kam dokument zyrtar. Unë, Tani çfarë pretendon? pretendimi ime është drejtësi. Tokë ka 25 hektar tokë bosh. Ja ku janë atje, ka toka bosh, ka toka në vend tjetër bashkia plot, më konversoj, të rinë fëmijët e mi të qetë, të rinë kalamajt e mi të qetë, shokët e mi të rinë të qetë, edhe bashkia të vazhdoj punë. Unë e jap tokën. Nuk e kam dhënë sot, po kam dhënë po të 20 vjetë. Bashkia ta marrë tokën, po t'jap i zgjidhi. Unë nuk jam kundërshtim që bashkia të pengoj varrimet. Ja ku është toka poshtë. Janë 3 hektar aty lart. Janë 10 hektar atje. O të çojnë varresat, o të më çojnë mua. Ose ndryshe, ja ku kam thirrur ndër, unë do shtrim aty këta të më therin. Ja thik. Më therin këtu, unë nuk. Ja. Ja, unë do bie poshtë e këta të më therin mua. Nuk është në njëri unë. Nuk lejohet, thashë. Nuk lejohet. Ja më therin. Nuk të lejohet, inga të mbetën. Më therin mua. Po nuk të lejohet, pse therin me bu çka këtë jeta se shtatë. Më therin mirë pronë. Nuk lejohet apo. Më therin mirë pronë. Jo, ke gabim. Di ti ka gabim unë aty. Po do vetëm. Ke gabim për tikën që mata. Ora po më therin mua, unë nuk do të jetoj me. me. Jam inspektor i zonës, thotë gjeta të tjera si i kemë ligj. I kemë ligj, zgjidhëm me ligj. Besika nuk mbahet. Është ajo thotë. Bile do të ndaloj unë tani që ke armë me vete. Ora unë të bëj jap dy. Le bile mirë shoj komo cikat. Me vrim. Po dim të film mashinë. Vrim, hajde vrim. Unë po them na vrim. Tuna. Ti ke vërtetë me këtë komisariat, se vlethika armë ajo është armë. Jo, unë po them. Meri dokumentat. Futi këtu në Ata mund të bësh një gjë, mund ta marrësh tani ne jemi këtu, ta mund të godishat e matar, pse la thikën me vetë, pse me thikën me vetë. Jo. Një komisariat atje bashkë me armë anë tokë. Merreni. Hajde, unë vjet. Po. Hajde. Keni marrë dinë punë, pse punë? Jo, po, ku vit? Jo, nuk e të lutem. Do të lejohet. Po bëzimi po. Me do lloj armë nuk e lejohet, të lutem. Hajde. Diga ty zgjidhim atje në komisariat. Problemi është që Jo, kush ka të shohëtin në shtëpi aty, nuk ka shumë. Tani unë nuk filmos nuk ja bëj. Atëherë ju jeni djali i Tahirit. Ne jemi Tahiri. Si që në problemi që babai kishte thikën me vete sot? Babai më shësuar me zemër, edhe po dorë disa bim në ato mjekësore, që shkruan ato trakalidhet. Edhe kisha ardhur po të bëra mbledhjen e tyre. Se na është sëmurë ato ndihmojnë. Po mami më ftuan që po ardhur ndelle, ma dokumente që lëm babai gati. Atje dhe erdha. Dhe edhe babai. Ju e dini që do vinë policia sot? Se është në lajmëruan mëngjes. Lajmëruan që kështu kanë ardhur ndem. Edhe më ato dokumentat e tokës dhe i pruan.
O bajë kësha për të mbledh ato të realizimin mbledh gjithmonë. Ato që më gjuhë popullor, ilaçet popullor gjithmonë. Ato tani nga serimi sipër u shpreh se u shpreh. Domethënë në gjatësi Në gjatësi sipër. Padrejtësinë që ka kapur, e padrejtësi që është, edhe po vepron në mënyrë që Pra juve nuk jeni kundër shpërmësimit, por do doni çmim tjetër. sa çmimi i tokës është shumë çfarë, është 2.600.000 lekë të vjetra, 2 lymi tokës. Udhëtin jam bërë që 96-ën, i thonë 30 vjet, udhëtin. E kombësojmë me 105.000 lekë të vjetra. Tani, çfarë çmimi më shkruaj për te 2 lyme gjysmë që ka mund tu. Sa rregullin keni? Po i bie 3 të rreth 2 lymi, thonë te 2 lyme me 60, i thonë 243. Udhëtin. Pra si përfaqe tokës me 243 udhëtin, Thonë 40 mijë euro, po thuajse. Pra juve jo se jeni kundër, po doni çmim tjetër. Ja shmimin që ta është shmime. Se në dokumente ka bërë për penë frutor, jo ullishte. Ka bërë për fiqe kumla, jo ullin. Të bëjnë letra si shduan, bëjnë komisimin si shduan, dhe të urdojnë. Ka variante plot, si që shprej bajbi, ka to ka bosh plot. Bëjnë të zgjidhet, janë zgjidhet. Ne nuk kërkojmë konflikt, po mos na detyrojnë.